Policia e Kosovës është sulmuar me mjetë shpërthyës në Mitrovicën e Veriut. Njarja ka ndodhu rrethorës 2.20 gjatë natës e 2 prilit të kshendra e kontrolit teknik të automjeteve. Për mes një njoftimi, policia tha se në drejtim të zyrtarve policorë është hedhu një mjet i dyshuar shpërthyës. Kë incident vjen pas disa rasteve të raportuar a për tjegje të veturave me targa RKS në Veri të Kosovës, zone banuar me shumit serbe. Zyra për Kosovë në qeverin e Serbis ka reaguar duke akuzuar kreminisin e Kosovës Albin Kurti se po shkakton kaos dhe po kryon një kristëre. Djegje e veturave ka filluar vitin e kaluar, kur nisi procesi i ri registrimi të veturave me targat të Kosovës. Targat këmë lëshën nga autoritetet e Serbis dhe Kosova i konsideron i legale. i shteteve të bashkuarat e Amerikës dhe ai Gjermanis në Prishtin kanë reaguar për incidentin duke kërkuar sbardjen e njëjarjes. Ata deklarua se përfajstu e si të serbë duhet të dënojnë aktet e dhunës.